Do shkojmë tek spitali infektiv në këtë moment ose te COVID-1, na pret Ema Shazivari. Ema, të përshëndes, kemi një situatë të rënduar, duke qartë edhe nga numri autoambulancave. Ndërkohë që duat ta nisim pak ndryshe përpara se të na flasësh për situatën, meqense është parë edhe ambulanca e Burgut të mbri. Dhe nëse ti ke informacion se çfarë bëhet në burgjet shqiptare me COVID-19, do të ishte mirë që të dinim diçka. Po, Juli, në fakt, para disa momente shkam britur këtu në urgjencën infektive edhe ambulanca e Burgut, por deri më tani nuk ka zbritur askush. Ndoshta përgjithsisht kanë ardhur ambulancat e Burgut këtu në spitalin infektiv për të bërë një skaner dhe më pas janë transportuar drejt spitalit të Burgut. Pra nuk ka të shtruar nga burgjet në spitalin infektiv. Pra paraqiten këtu vetëm për të bërë kontrole imazherike, pra si është i vetmi pra spitali i cili mundëson këto kontrole. Por ditën e sotme ka pasur një fluks të shtuar të autoambulancave edhe këtu në urgjencën infektive. Sigurisht kjo pas numrit të lartë të infektimeve ditore, por reflektohet çdo ditë më tepër në të gjithë spitalet të COVID, pra shpërndarja e pacientëve. Në fakt dua të theksoj edhe diçka tjetër. Këto dy ditët e fundit po bëhet edhe një transferim masiv i pacientëve edhe në dy spitalet e tjera, pra COVID-3 dhe COVID-4, për shkak se dy spitalet kryesore COVID-1 dhe COVID-2 po punojnë pra me mbingarkesë të pacientëve dhe kjo ka bërë pra që ata të cilët janë në gjendje pak më të lehtë ose edhe ndoshta më të rëndë se më përpara, pra po dërgohen edhe në spitalet e tjera mbështetëse pra të kësaj situate. Kjo për të minimizuar sado pak atë fluksin e madh të pacientëve me të cilën po përballen këto ditë pra bluzat e bardha në të gjithë spitalet të COVID. Në fakt si pas informacioneve që un kam dhe burimeve brenda këtyre spitaleve, mjekët pohojnë pra se ka një ndryshim në sjelljen e virusit, për sa i përket sigurisht moshave të reja më së shumti, pasi po përjetojnë çdo ditë më tepër simptomatika të rënda, të cilat kanë nevojë për trajtim të specializuar dhe në reanimacione, madje ka tepër mosha të reja të cilët po marrin trajtim. Në fakt, Juli, edhe këto ditët e fundit ne kemi pasur humbje jetë në mosha të reja, thuajse çdo ditë javës së kaluar ne kemi pasur moshat mbi 30 të cilat kanë humbur jetën dhe madje 2 ditë më parë një 28 vjeçare ka humbur jetën në spitalin në COVID-2. Pra po bëhet që problematike për bluzat e bardha ky shtimi moshave të reja me simptomatika të rënda për sa i përket COVID-19. Dhe kjo pra i bën që të shprehen se virusi po ndryshon pra edhe sjellje për sa i përket të mënyrës se si po e kalojnë të rinj të COVID-19. Pra nuk është për të neglizhuar simptomatikat e të rinj, nuk është më sikur se ka qenë më përpara që të rinjt mund ta kalonin lehtë. Ky virus tashmë nuk po i kursen as të rinjt, le të themi. Mirema, të falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim nga spitali infektiv.